Ndodhim në ishe stacionin e trenit në Fier. Dikur kjo port hapi në orën 5:30 minuta të mëngjesit për të përcjellë pasagjerët e parë që udhëtonin drejt jugut të Shqipërisë në Ballësh dhe në Vlorë, ndërkohë që udhëtonin më pas drejt veriut të Shqipërisë në Shkodër, në Durrës, Tiranë apo dhe drejt Pogradecit. Rritja e çmimit të naftës ka sjell përpasoj dhe shtrëngtimin e biletave të transportit urban me autobus dhe furgona, i cili përveç mjeteve private mbetet e vetmi alternative lëvizjes së qytetarve sot për sot në vendin ton. Ndaj në këtu kushte, transporti me tren mund të ishte një alternativë ekonomike për mira qytetar, por sot kjo mundësi është thuajse pamundur në shumë qytete. Në Fier, dikur, stacioni i trenit ofronte kushtet favorshme për lëvizjen e qytetarëve nga një qytet në tjetrin, por sot ky stacion është thuajse i rënuar. Mungesa e investimeve ka bërë që transporti hekur udhëror të jetë i papërfillshëm për qytetarët, por këta të fundit sot shprehen se nëse sistemi i trenave do të ishte funksional në vendin ton, do të ishte zgjidhje për situatën aktuale që po kalon vendi. Më mirë. Apo më mirë. Më mirë do të ishte se edhe bileta njerëzit kanë vajtur aty tek vetëm te lekët. Nuk i arrin dot të marrun autobus apo. Ja, hekur ishte të vjetra, të ndryshkura, të prishura. Që ka rrezik që edhe ato të vjedhin, të shkulin, të vënë për vreshta. Sot e kurudhe e shkatëror nga të katër anët. Nga të katër anët. Unë kam njerëz në Tiranë dhe nuk shkojnë dot. Sot shpesojmë më mirë, apo ja? A du të futet në funksionim e kurudha shqiptare? U them se po. Vetëm 100 metra larg ishte stacioni të trenit në Fier, është ky segment i hekurudhës shqiptare që e lidh Fierin me Vlorën, por që vjet në funksion vetëm nga treni i punës për të transportuar naftën bruto apo dhe nën produktet e naftës që dalin nga uzina e përpunimit të naftës në Fier drejt qytetit të Vlorës. Po të shtrohen edhe 100 metra që ndodhen pas me deri tek stacioni i trenit, fare mirë mund të vihet në funksion edhe treni i udhëtarve për të çuar pasagjerët apo qytetarët e ndryshëm nga Fieri dhe rrethinat e tij drejt Vlorës dhe drejt plazheve të mrekullueshme të Vlorës dhe të Jonit të Shqipërisë. Pak metra poshtë stacionit hekurudhor të Fierit, është linja hekurudhore rikonstruktuar që lidh uzinën e Ballshit me Vlorën. Investimi i kësaj linje u bë kryesisht për të favorizuar transportin e hidrokarbureve me tren, por me pak më shumë investim, kjo linjë mund të ishte funksionale për transportin e udhëtarve.